Shërbimet këshillimore përkrahin produktivitetin, arritjen e produkteve të farmerëve për prodhim sa më të mirë. Gjithashtu rritje të fermës, strategjinë e marketingut dhe të fitimit. Qëllimi kryesor i këshillimoreve është qasja sa më e mirë ndaj farmerëve për me rritë produktivitetin, me rritë fermën dhe cilësinë e produktit. Fermerët duhet të kenë mirë kuptim ndërmjet zyrtarit të shërbimeve këshillimore, pra këshilltarit, dhe të kemi këshilltari gjithashtu duhet të ketë qasje shumë të mirë ndaj fermerit. Ne si drejturi e bujqësisë dhe zyra e këshillimoreve vazhdimisht jemi në përkraje të farmerëve që të rrisin sipërfaqet e tyre. Kjo vlen të cekët duke krahasuar me vitet paraprake që sipërfaqja e pemve ka qenë shumë ma e vogël, krahasuar me këtë vit që ka rritur deri mbi 100 hektar. Kjo do të thotë që rritja sipërfaqeve dhe interesi i farmerëve për mbjelljen e këtyre kulturave është në rritje e sipërme. Që do të thotë se është një marveshje në mes të prodhusit, këshiltarit dhe përpunusit. Kjo vlen të cekët që jemi edhe në këtë vend, se këtë vit ne së bashku me fermerët e pemtaris, Shoqata Kalifornia e cila dërzon pem në këtë fabrikë përpunuese, i kemi përkrahur me arka të drurit për arsye se ka patur hiperprodhim në mënyrë që farmerët të jenë të kënaqur dhe të ulëcohet puna për dorëzimin e produkteve të tyre. Prandaj e kemi një marrëveshje pra në mënyrë zinxhirore, është farmeri, këshilltari, si dhe përpunuesi që është biofruti. Ne vazhdimisht kemi përkrahur farmerët, kjo arritje pra është edhe si rezultati trajnimeve të cilat mbahen me këshillimore, gjithmonë duke u bazuar në kërkesat e farmerëve të cilat ata kanë nevojë. Gjatë një muaji, për shembull, mbahen zakonisht dy trajnime, gjithmonë në bazë të kërkesave të farmerëve, në bazë të sezonës, të cilat ju përshtaten farmerëve. Deri më tani, farmerët besoj se janë të kënaqur dhe mundohemi që të arrim sa më shumë për krajet të farmerëve, jo vetëm me arka, por të mundohemi edhe me mjetet të tjera të cilat ata kanë nevojë. Shpresojmë se vite tjera, sigur deri tani që në bashkëpunim komuna dhe organizata Helvetas që i kemi ndihmu me arka, që është implementuar përmes gëleve zbitinja, do t'i përkrahim vazhdimisht farmerët të cilët kultivojnë pem apo perime. Kjo do të thotë se farmerët e vegjël kanë më shumë problem për të arritur një prodhimtari dhe për të krijuar të ardhura sa më të larta për familjen e tyre. Kurse farmerët që janë më komercial dhe të gjitha të ardhurat e tyre mbaren nga produktet bujqësore, ata janë të interesuar që të rrisin sa më shumë cilësinë, të rrisin edhe prodhimin, në mënyrë që edhe produkti final, pra që është lëngu këto që prodhohet, të jetë me cilësi sa më të lartë. Të shërbehet jo vetëm në vendin tonë, por të arrijë edhe në vendet e tjera. Biofruti SHPK është kompania im të egon Kosovar, operan për vitit për 26 shtetore 2016, kërësisht mirët me përpunimin e pemve dhe përimeve, dhe përbërna përimin e langëve 100% natyrore, do të langën e mollës, langën e vishtës, mjedrës, repës kuqe, karotës, i reproduktet tjera të cilat momentalisht në këtë vetë nuk kemi arritur për mi furnizu. Për të arritur këto përime, nga bërë bashkëpunimi me të gjithë fermerët e zonës tonë, mi po përveç bashkëpunimit me fermerët të zonës, nga bashkëpunimi me të gjithë fermerët në regionës, në teritorin e Kosovës. Për me mujtë të bashkëpunu nga me ta, nga për prakisht bëjnë nga para kontratat të cilat i firmosmi nga dy parit, kër atyre ju garantujnë qmimin grumbullus, edhe ju garantujnë që përrimit të cilën e kanë të garantua kërë me shi. Kjo është një për kontratave të cilën e kemi me fermerë, për shemë është fermire me agrën, për të cilën e kemi kontraktua një sasi për 50 tonë mollë.
godë të përrimit, na vazhdimisht kemi, këtë vit kemi pasë bështetër nga komuna Vitisë dhe Gjellëvëja, që të cilë të kam përkore me orka fiskale, për shakë që përrimi i sasisë së mollës, si do mësë, ka qenë shumë më i matë se sa që është planifikura për grumbullim, dhe ne kemi pasë edhe një hiper grumbullim të sasisë së mollës, dhe do të të hiper përrim. Për të bërë përpunimin e prave, janë këto procedurat të cilat ndjekin. Dhe të pasi të vinë molat të cilat grumbullohen në pikën tonë, nërma që kualiteti të tjene dhe të përqeni i mirë, për shatë që cilësia dhe përre dhe përre në cilësi të lëngët, dhe të përpunturëja mërë me pionier dorës, orkën e dhërujtë dhe të qështë me mola, e bënë zbrasje në në ujë ku do të bëhet pastrimi i mollave të jetë dhe e ca të bëhet bluja. Pas procesit të bluja së bëhet të pumpave lëngrë dërgohet në shtyrë, se ku bëhet shtyrëja lëngrët, dhe pas të e përmes pumpës dërgohet në rezervuar ku do të bëhet akumulimi i lëngrët të shtyrë. Për arse, pas të e procedura vazhdojnë të rezervuar, cilë është i vendosë të teknarisht edhe loj i pasterizaturit statikë. Na do të të në kodit të kompani se kemi dy lojtë pasterizatorë. Pasterizatorën statik, që është në rezervor, që erë pasterizatorët të qarkullur që janë do të pasterizatorët tjerë. Pasterizimi longjeve do të bërë temperaturë 79 gradë për me mujtë të longë me rujtë e vitaminën C, erë për me mujtë për pasë që në dëshmëri. Që se bërë pasterizimi temperatura më të rullëta, atërë që dëshmëria longët është më e shkurt. Na momentalisht në fabrikën të nëmi të bërë akumulimin e dëftët e longjive në qesa aseptike 55 galonëshë, qesa të cilat janë të ishtresurë edhe të cilat janë rezidentë dhe temperaturë nga dhe mikrobe. Ato janë dëftët e të pojnë që dëshpërin e longë për i dëmbrej dhe në të për të mëjë varsisht për i kushtëve të depënit në cilën rrugën. Mi për njëve nuk në duhem për atë që ku, njëve në duhem dhe për të një periur 5-6 mujore të esa dhe vjen ku e mbushit. Nësi kompani dhe i tani nuk kemi posë bështetje përveç komunës së Vitisë dhe Gjellëvë që da kam bështetje me orka fiskale, asë një bështetje tjetër. Mi për puna jonë, se për cilë si punës se jonë përdikën direkt në rritin e numit të punturëve. Se da dukri përveç e të rritë numën e punturëve këtu brada në fabrikë dhe përrisë për numën e punturëve direkt e mënyrë indirekt e të fërmerët. Për shak që duke zhërua të apsia të vjetë të përruse një të kërë përbojnë në rritin e numët punturëve në përfërmerë. Që du të thotë da përndikojnë në dy drejtime, në punëcimin e punturëve direkt dhe në punëcimin e punturëve indirekt. Termometrin do të thotë pasterizimi bën temperaturë 79 gradë, do të thotë i longë. Për me mujtë për ujtë vitaminën C, se gjithdo temperaturë që shka matë notë, atër vjen me rëhumbja e vitaminën C. Të dhe kjo është termometri i ujit, do të thotë temperaturës të ujit. Që do të thotë pasterizimi bën, në kodët pasterit, ne kemi dy pastera, pastera i porë, që li nërë longën, e bën pasterizimi, longën të rritë temperaturën 5-6 gradë. Ati pastirë në ngjidhjen të hemogenizatorit, i cili e bënë hemogenizimin e molekullave, temperatur 5-6 gradë, pasta ka në të pastirën e dytë, kur bëtë pasterizimin temperatur 7-9 gradë, e rëvjen bushje. Na momentalisht nuk imi të bënë bushje në qishë, po imi të bënë rezervor dhe të të në qesë aseptike 5-5 galonëshë, duse 220 litëshë, ku e uët lëndë dhe parë. Dhe të të nuk e rrimi mollën si mollë, ngrimin në gëjë pjera, një bënë e rrimi në si lakë.